Punonjës të uzinës së përpunimit të naftës në Fier ish vendosën protestat për mosmarrjen e pagave të prapambetura dhe mospagesën e kontributeve shoqërore para prefekturës së qytetit Mysëqar. Naftëtarët thonë se rinisën protestat pasi mbaroi pasgjë konkrete afati 10 ditor i lënë nga drejtues të kompanisë për pagat e prapambetura dhe sigurimet shoqërore. Hoqën rrogat, nuk po na japin nga tetor në dor, edhe 10 orë lehet, nuk na quajnë fare se s'na njohin këta, s'kemi bër kontratën. Se më ke kemi në me kontratën, që kemi punuar 3 vjet, hajde merë vesh. Tani, qa do bëhet me sigurimet shoqërore, vemi andej, ata nuk i njojnë edhe ullet goxha pensionin. Kam bët vjallë do me kothaj në naftë i qafë shametaj. Ka 4 muaj pa ma rogën, i ka vdiku gruja, i ka le 4 jetimër. Edhe fëmit dhe i dje që janë për nëndë, sot po që janë për bukë. Kush e hakto para? Kush e bëk të masa ka kajtë mave? A ka shtetë? A ka ligje, mbushë thasë të tyre dhe nuk do të di për fatë keqë të vërdalë se kush i dënonë e kush i mashtronë. Ka thënë 10 ditë akoma nuk janë marë dy rogat e tjera, kur, duhet vdesi njeri, duhet ipim gjithë lartë. Ky është një absurditet. Të shërbeva, më paguaj, më jep atë që më takon. Asë një loj sigurimi, asë një paga të padhen, asë nuk e di ku dhe në këto lekë, ku kanë shkuar këto para. Naftëtarët e Fierit kanë bërë disa protesta për fillimit të vitit me pretendimin se nuk janë paguar nga kompania që ka marrë në dorë uzinën pas falimentimit të armës.